tipi thoni mirë ju që i ka quajt 100 punëtor kopsh dhe legjik. Po çfarë kopsh të janë i nderuar po punoj është ti? Ça paska te tip? Çfarë pela, çfarë kohë paska në kopsh tonin? Ja, nuk është mirë. Ne, si sportista, lejti mediat, mediat, kjo është emision sportiv. Ndreca ka për obligim orë këtu dhe këpunë veç bën pyetje edhe ngon. Edhe e ka drejtën. Por nëse karshi një personit, e që vjenë thët, federata u bu kopsh dhe legjik, e unë e ri heshti, e kopsh dhe legjik e të në të mirë që ka i bjen, e aty ka njerës që ka në mund kontribuat futbol në Kosovës. Një ditë, një ditë. Nuk pe mua në kërkosh faro të pjesë. Kuna që ati kanë reaguë, që ati kini thonë mirë ju, që ati pithoni mirë ju, që ati pithoni mirë ju që i ka quajt 100 punëtor kopsh dhe legjik. Po çfarë kopsh të janë i nderuar po punoj është ti? Ça paska te tip? Çfarë pela, çfarë kohë paska në kopsh tonin? Ja, nuk është mirë. Mirë, se di fat të mirë të mes foto xhoj. Po si zona ditë këtu? E so është këtu se të kisha kallzuar. Mirë, ti ai kur i thon dikujt na kopsh të legjik. E i qun kopsh të legjik 150 familje që morën rrug. E ka drejtë të morë këtu mi qun kopsh të legjik. Mirë, unë s'ka drejtë. Me huan ato. Ai që ngon ato, vot me to. Dëgjon, mas le të bëto. Ai që ngon ato. Mas le, mas le të shmo viktimizuar dhe me dal me. Ja, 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 ja. Unë e kombon. Ai duhet me dal me kërku fole publikisht që i ka humbë federatën shkop të legjit. Duhet me dal me kërku fole këta këtyre njerëzve që punojnë federatë. Publikisht duhet me dal me mirë. Unë e kërkoj fole për gjëra që kupton. Faruk nuk i kemi prezant studio, lutem Faruk, sepse kemi prezant. Nuk është në rregull, televizion nuk është prezant. Po, që po bëte botë i madhe, që po dojmë të atë dështë... Vish 20 sekunda me... Jo, jo, jo. Do të me reaguë. Do të me reaguë probë, do të me mbrojë realitetin studio. Me thonë që tre lejtorë kanë bu gabim që e kanë thyrë regullorën e federatës. Edhe tre lejtorë një kanë përzonë treneri, jo tretori. Me të ka të shmoj kur dush. Ti po kshirë me ajë bërru, me ndimi të shumë. Mirë, e shumë me të reagimin e këtë. Na e kemi trajtu, ti e pajtu unë, se unë pajtu. E kemi trajtu. Po për këtë dukuri, dikush dëshëronë mësme trajtu. Po kuptan ti? Jo, e kemi trajtu. Po kemi trajtu, e kemi trajtu në mënyrë këtë dukuri dritoni po e qen fusha. Ama dukuri, ama dukuri që thon ti bie. Unë e kam nxjerr një herë publikisht. Unë e kam nxjerr një ty shumë mirë, e shkoj po bajtu ti mi thon kur e them ti kur rregulloren mi thon ekipi. S'mund të bëj. Mirë, prof lea pjesë lutem. Profa, lutem se kena shumë reagime, po shumë shkurt dritan, 30 sekonda dritan. Mirë, kemi edhe reagimet pra kundër. Vetë lutem me radhë. Profa, nuk po dëgjosh, nuk po dëgjosh, prof. Nuk po dëgjosh, prof. Mirë, s'po dëgjon asnjëri, ju lutem regjia fokusin këtu, prof, s'po dëgjosh, prof, s'po dëgjosh, kot e ka fol, as drejton se Kosovë i kanë dhënë në mbështetje Federatës së Futbollit të Kosovës, por vetëm 4 skuadra prej tyre nuk i kanë dhënë në mbështetje. Kanë shi gazetarëve dhe gazetarëve sportiv dhe gjithë gazetarëve tjerë. Reagimet e klubeve pothuajse kanë qenë të njëjta, ashtu siç u diskutua edhe më herët.